Mjaftoi sulmi terrorist dy javë më parë në Moskë për të rikthyer edhe një herë jo vetëm alarmin, por edhe vigjilencën ndaj sulmeve terroriste të Shtetit Islamik që kurrë nuk u shpërbë, por lufta e zhvendosi vëmendje nga ky grupim. Frika rikthehet sidomos në Francë, atje ku vëmendja është përqendruar tek siguria para lojrave olimpike të Parisit. Qeveria franceze paralajmëroi për terrorizëm të mundshëm dhe ngriti nivelin e sigurisë në shkallën më të lartë, pas sulmit terrorist në Moskë mbetën të vrarë gati 140 vet. Pas takimit këtë javë me zyrtar të lartë të sigurisë dhe presidentit Macron, shefi i qeverisë tha se vendimi është marrë në dritën e pretendimit të përgjegjësisë nga ISIS dhe kërcënimeve që rëndojnë mbi Francën. Dje presidenti Macron i kërkoi ndihmë në përforcime 46 vendeve aliate të Francës për të rritur edhe praninë e huaj para dhe gjatë lojrave olimpike. Për këtë arsye që prej Pashkës së të dielës së shkuar, ushtria dhe gjandarmeria franceze kanë zbritur në rrugë në nivelin më të lartë të gatishmërisë që prej ngjarjeve të 2015-s në teatrin Bataclan të Parisit apo edhe në Serlin e Charlie Hebdo. Po dje burimet citojnë për prestigjiozën Wall Street Journal se Macron ka thënë se nuk ka dashur deri më sot të poshtëroj Vladimir Putinin, por tani është koha që ai të bëhet më jashtë. Por tha se ka qenë hapur deri tani për dialog, por tashmë do të mbahet hapur çdo kartë, çdo opsion për operacione ushtarake në Ukrainë, edhe pse disa aliatë të NATO-s nuk janë dakord. Për këto do të flasim sot në Ditar me njësin dhe ekspertin shumë të mirë të çështjeve të sigurisë, Endri Tereka. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthesh në CNN. Si të mos mjafton të lufta apo edhe energjitë edhe burimet e shpenzuara në luftë, rikthehet edhe rreziku i sulmeve terroriste. Fakti që Franca është sot në nivelin e tretë, siç ato i referohen, niveli më i lartë i gatishmërisë, do thotë që ka informacione për sulme të mundshme terroriste? Natyrisht që ka informacione, kemi deklaratën e ministrit të brendshëm Atal të Francës i cili deklaroi se vetëm muajin e fundit kishin eliminuar dy goditje terroriste dhe që nga viti 2017 kishin rreth 45 raste të tilla të cilat ata i kishin parandaluar si sulme terroriste. Natyrisht që nuk jepen më shumë informacione për mënyrat dhe se si janë organizuar ato për shkak edhe të taktikave dhe strategjive që ndiqen për të parandaluar sulmet e ardhshme. Një gjë e tillë pritej, desha të shteti faktin që terrorizmi është nuk ka lidhje me komunizmin në kuptimin e planifikimit të sulmeve. Është diçka e paplanifikuar, ata marrin një vendim në parim dhe kurdo që i jepet mundësia ose kurdo që krijojnë kushtet për të goditur, ata godasin. Dhe madje kemi edhe fenomenin i cili doli këto 10 vitet e fundit, që është fenomeni i ujqyrve të vetmuar, të cilët janë krejtësisht të decentralizuar për nga hierarkia dhe veprojnë të vetmuar, vetëm bazuar tek bindja ose tek një lidhje që ata mund të kenë pasur shumë kohë më parë. Po pse pas Moskës rikthehet frika në Paris? Unë përmenda edhe më herët na kujtohet ngjarja e Bataclan, pse ka vite gati thuajse 10 vite apo sulmi në revistën e Charlie Hebdo. Por përmenda edhe faktin që ISIS nuk u shpërbë kurrë. Në të kthehemi pak në histori, do doja që vetëm një minutë në lidhje me ISISin. Se si është krijuar ISISi ende nuk është e qartë. Akoma nuk kemi një deklaratë të qartë ose një shpjegim të qartë se si u krijua ISIS-i. Madje edhe ato deklaratat të cilat merreshin si të vërteta, të cilat ku bazohej edhe formimi i ISIS-it, pra që Ebu Bekr el-Zarkawi ishte themeluesi i saj pasi shkoi në Afganistan, doli e gënjeshtër për shkak se ai në bashkë me shefin e sigurisë Al-Qaidës, ai përfshinte edhe terroristin Al-Zawahiri, i cili në atë kohë nuk ishte pjesë e Al-Qaidas, pra doli gënjeshtër. Pra, kemi një problem me ISIS-in, i cili që nga fillimet e veta nuk është e qartë se si është krijuar. Ku i ka rrënjët? Ku i ka rrënjët? Ideologjia e cila ajo ka, për shkak se vetëm në Siri ata kishin rreth 15 fraksione. Dhe mos harrojmë diçka, çfarë lidh çfarë kanë përbashkët Moska me Francën? Moska me Francën kanë përbashkët ndër përfshirjen e tyre në luftën e në luftën në Siri. Dhe presidenti Sarkozy ka qenë pro-presidentit Bashar el-Assad para se ai të bënte thirrje më vonë që të hidheshin dhe të hidhej i bëri thirrje gjithë militantëve edhe të huaj,
që të mlidheshin në Siri dhe të hidhnin Bashar el-Asadin. Dhe me thënë, këtë e ka patur të përbashkët me Putinin? Po, Putini, Moska dhe Parisi kanë përbashkët që janë të përfshirë në konfliktet brënda në Siri. Një arsye kjo? Kjo është një arsye. Arsye e dytë është që Franca ka dhe një karakteristik tjetër e cila është e pranishme në Afrikë. Shumë më tepër se çdo shtet tjetër. Dhe po të shikojmë edhe një grafik të aktivitetit të ISIS-it, po thuaj se gjithë aktiviteti ISIS-it ka kaluar në kontinentin Afrikan. Dhe është zhdukur po thuaj se në gadishullin në Arabik. Burkina Faso, Somalia, Nigeri, po. Nigeria, Afganistani, Pakistani, Myanmari, Iraku me shumë pak. Dhe Mali. Po, vlen të theksohet që në Irak ekziston vetëm në Irak e veriut, pra ja, po e shohim edhe në grafik. Jemi me grafikun tjetër tek vendet me numrin më të madh të viktimave të terrorizmit dhe më pas do të ndalemi dhe tek sulmet e marra përsipër nga ISIS ndër vite. Sulmet kanë ardhur në rënje dhe kjo ka ardhur edhe si faktor edhe si shkak i shpërbërjes e ISIS-it. Drejt shpërbërjes, po shkon drejt shpërbërjes, por kemi fraksionet të tila si Korasani, pra ISIS-i Korasani, i cili ende vazhdon të mbjetoj, por edhe për shkak të profilit që i ka krijuar, sidomos në lidhje me Rusin, pra edhe geografikisht, po edhe ideologikisht, pasi shumë luftëtarë të saj jam nga Tajikistani, pra një vend afër geografikisht me Rusin, ata kanë rritur të mbjetojnë. E kuptoj. Frika, unë e përmenda pak më parë që Macron ka kërkuar nga gjitha vendet aleate të NATO-s që të dërgojnë trupa për mbarvajtjen para, por edhe gjatë zhvillimit të lojrave olimpike. Po. Nuk e di se sa mund të shfrytëzojnë këto muaj, sepse ne nuk dim për plane, por fakti që vigjilenca është kaq e lartë të bën të dyshosh që mund të ketë informacione apo të dhëna. Përveç lojrave olimpike të Parisit, kemi edhe kampionatin Europian të futbolit që mbahet në Gjermani, një vend që po ashtu mund të preket nga këto sulme. Tani, i parandalojnë dot, nuk i parandalojnë dot, sepse informacionet në Moskë nuk munguan, as nga agjencitë amerikane të inteligjencës, por edhe Irani tha dy ditë më parë që e paralajmëruan Moskën, kujdes se do të goditeni, por nuk i morën parasysh. Ndërkohë që Moska thotë se informacionet ishin të vakta dhe jo konkrete. Mund parandalohen? E shkuara ka treguar që jo? Fal. Natyrisht që mund të parandalohen. Terrorizmi, si çdo fenomen tjetër që pëndot, ka marrë edhe i profilin globalist. Pra, ndaj një fenomeni global, duhet një angazhim global për ta përballuar ose për ta parandaluar një fenomen tjil. Me gjitha të ajo, une shikoj pak të qudishme faktin që në Franca e bën një thirrje të tjil kaq publike dhe me kaq pompozitet, për shkak se bashkëpunimet mes shërbimeve të informacionit, të inteligjentës dhe të parandalimit të sulmeve terroriste, nuk ka munguar asnjëherë, madje edhe mes popujve dhe shteteve të cilat kanë qenë armiqësi me njëra tjetrën. Marrim tu rastin e shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Rusisë, të cilat tashme janë në një konflikt, pothuajse jo të drejtë për drejtë, por tangent, cilat e lajmëruan Moskën për sulmet. Dhe nëse ju kujtohet, pas sulmeve në Moskë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën një deklaratë shumë interesante. Kësaj herë thanë, ne nuk do jemi pjesë e hetimeve për këto sulme terroriste. Që do të thotë, deri në atë moment, të bëheshin pjesë e hetimeve, ishte gjëja më normale, qoftë edhe mes Rusisë dhe, pra, në nivellet e shërbimeve të inteligjencës, për të parandaluar sulme terroriste, bashkëpunimi ka qenë gjithmonë maksimal dhe është i padiskutueshëm. Fakti që Franca ka kërkuar që e ka bërë pak publike që kërkojmë bashkëpunimin, ndërkohë që e ka bashkëpunimin e saj, mu më duhet më shumë si një lloj mënyrë ose një tentim për tu vënë në qendër të vëmendjes. Për shkak të mos harrojmë që kemi disa probleme politike brenda në Francë. Dakord, por çfarë roli, dhe këtu duhet ndalem tek roli presidentit Macron për të mos larguar nga çështjet e sigurisë, çfarë roli po mundohet marrë ai, zoti Reka? Ka patur një deklaratë ku gjatë ashpër dhe të drejtë për drejtë, në fakt nga burime
shumë pranë pallatit Elize, të cilët citojnë për Wall Street Journal një deklaratë të presidentit Macron. Nuk kam dashur deri tani të poshtëroj presidenti rus Vladimir Putin, por ka ardhur koha të bëhemi të ashpër. Un kam qenë, thot Macron, për dialog me Rusin, por tani do të mbajmë të hapur çdo opsion dhe këtu referohet operacioneve ushtarake në Ukrainë. Nëse kthehemi pak pas në kohë, gati një muaj e pak më parë, Macron tha që do të dërgojmë edhe trupa të perëndimit, pa e specifikuar ushtarake në Ukrainë. Shumë vende aleate të NATO-s e kundërshtuan dhe i rikthehet përsëri. Çfarë do të thotë kjo? E marr nga e para, nuk kam dashur të poshtëroj Vladimir Putinin, por po më detyron të bëhem i ashpër. Atëherë, para se të zbërthejmë pak situatën, në luftën Ukrainë-Rusi, kemi dy referenca të shteteve kryesore perëndimore, dy referenca janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, të cilat me prezencën e tyre të indirekte, jo drejt për drejt, kanë fituar, le të themi, edhe protagonizmin në këtë. Natyrisht që Franca në këtë aspekt ka mbetur pas. Për shkak se Franca ka pasur dy probleme. Problemi i parë ka qenë që Franca jo gjithmonë ka pasur mirë punët me NATO. Kemi raste që Franca e ka ngrirë dhe antarësimin e NATO-s dhe ka kufizuar pra antarësimin e saj në NATO dhe ka kufizuar veprimtarinë ose ka kufizuar angazhimin e saj ushtarak në shërbimet që NATO organizonte. E para kjo. Dhe e dyta, mos harrojmë që me Rusin Franca gjithmonë ka qenë më e afërt. Më e afërt, s'po them më dashamirësia, po them më pak armiqësoria nga gjithë alianca e Atlantikut të Veriut. Sa për t'i treguar dhëmbët, që do të them, ka ardhur koha që t'i tregojmë dhëmbët, unë nuk mendoj që NATO nuk ja ka treguar dhëmbët deri më tani Rusisë. Po nuk e ka marrë ajo për të mirë qenë? Çfarë ka ndodhur? Unë mendoj që NATO, si NATO, Alianca Atlantikut Veriut, ka jo vetëm që ka treguar dhëmbët, por po tregon një përpjekje dhe një vendosmëri në mbështetje të luftës së Ukrainës për liri dhe për mbrojtjen e territorit saj. Dhe nuk e di se çfarë mund të bënte NATO. E vetmja gjë që ka mbetur NATO të bëjë është të ndërhyjë drejt për zrejti. Avion po dërgon. Natyrisht, nuk ngrihen nga vendet e treta, por ngrihen nga Ukraina. Armë po dërgon. Edhe në lidhje me pranin e ushtarakve, të cilët presidenti Macron deklaroi që nuk kemi rënë dakord, po e citoj, nuk kemi rënë dakord që zyrtarisht të dërgojmë ushtar në Ukrainë, megjithatë çdo gjë mbetet e hapur. Kjo ishte fjalia e cila tha Macron që ngriti edhe atë problemin ose le të them. Por tani thotë, mbajmë të gjitha opsionet e hapur për operacione ushtarake. Do thotë që nuk kam më vend për dialog, por tani NATO duhet i tregojë dhëmbët Rusisë, pra mjaft më flet për strategji të re dhe më ambicioze të perëndimit ndaj Rusisë. Franca gjithmonë ka qenë ka ndjekur ose gjithmonë ka gjurmuar të dalë ushtarakisht si e para në Europë. Pra ushtarakisht të dalë si forca e parë në Europë. Madje ka pasur propozim që nga presidenti Macron. Ka pasur që në javët e para të tij të presidencës ka pasur deklaratën që ne duhet të krijojmë ushtrinë evropiane. Pra jashtë kontureve të NATO-s, gjë e cila u kundërshtua me forcë nga amerikanët. Dhe në këtë aspekt, nëse Franca dëshiron të sulmojë në Ukrainë në kuadër të NATO-s, unë mendoj që ky vendim nuk i takon vetëm Francës, i takon gjithë aleancës, është një vendim i cili merret në mënyrë unanime, pasi edhe reagimi duhet të jetë unanim. Nëse Franca dëshiron të bëjë një gjë të tillë, besoj që ka aspekte ligjore të cilat duhen parë, pra duke filluar që nga mund të jetë një nga alternativat mund të jetë edhe ngrirje me antarësimit në NATO dhe veprimi i saj në më vete. Por mos harrojmë faktin që në një bisedë të përgjuar nga rusët të kancelarit Scholz, ai thoshte që ne nuk do t'i dërgojmë trupat shtesë ne nuk do të dërgojmë grupet asistuese të sistemeve raketore gjermane
në Ukrainë, siç ka bërë Anglia dhe Franca, të cilat i kanë dërguar trupat e tyre për të asistuar në sistemet raketore, sepse kjo do ishte një deklaratë lufte. Po. Kjo ishte një bisedë që ishte shpërgjuar nga Scholz, të cilin ai nuk e ka mohuar deri më sot. Pra, kemi prani të ushtarakëve indirekt pranohet që ka prani. Ka prani. Në formën e mercenarëve apo veshur me uniformat ushtarake ukrainase? Nuk besoj se do ta pranoj njëri tani për tani. Përjashtoj formën e mercenarëve, pasi këtu nuk kemi të bëjmë me pagesa, por kemi të bëjmë me një doktrinë e cila gjithmonë ka çuar ujë në lirinë dhe demokracinë dhe pavarësinë e vendeve. Megjithatë, për ta vazhduar pak deklaratën dhe citimin që është bërë Macronit, ai thotë që duke menduar për vijat e kuqe të Rusisë, ne lejuam që lufta në terren në Ukrainë të përshkallëzohet edhe më tej. Frika është theksuar edhe që nga një telefonat në muajin shkurt mes Biden, Scholz dhe Macron, ku Macron në atë kohë referoi pikërisht vendimin për të dërguar trupa, ides për të dërguar trupa në Ukrainë. Për Biden dhe Scholzin këto kanë qenë vijat e kuqe, me frikën që në këtë mënyrë NATO do të përfshihej drejt për drejt në konflikt me Rusinë. Do shtoja edhe diçka tjetër që një vit tjetër e kuqe mund të ishte edhe le të themi kërcënimi që Rusia ka bërë për përdorimin e armëve nukleare. Po. Mendoj që edhe kur është deklaruar Macroni ka pasur parasysh edhe këtë, që duke qenë të fokusuar se mos këta përdorin armët bërthamore, ne kemi lëshuar shumë pe. Jemi tërhequr. Por unë mendoj që dakord, duke u fokusuar tek vijat e kuqe, me të vërtet këta kanë lëshuar shumë pe dhe kanë lëshuar shumë terren. Por mendoj që përdorimi i armëve nukleare, unë nuk besoj që aty do të përdoren armë nukleare. Dhe edhe nëse përdoren, do të jenë armë nukleare taktike, të cilat kanë një dëm shumë të kufizuar dhe radioaktivitet shumë të ulët. Dhe në Ukrainë unë nuk besoj që një përdorim i armës nukleare do të shkatarronte më shumë se ç'është shkatarruar deri tash. Natyrisht që përdorimi një arme taktike nukleare do sillte një risi në rendin e ri botror, por në aspektin taktik dhe ushtarak nuk do të sillte në shkatrim në masit ose ndonjë do kishte një domethënie të jashtë realitetit që është krijuar. Ajo që unë mendoj që është arsye kryesore e lëshimit që është bërë Rusisë deri në këtë, nuk janë vijet e kuqe. Është fragmentarizimi i optikës rajonale të shteteve të Bashkimit Evropian dhe të anëtarëve të NATO-s. Të cilët nuk ishin dakord që në fillim se çfarë do bëhej me Rusinë. Disa shtete ishin pro, disa shtete, madje ka shtete që e penguan 3 vjet antarësimin e Suedisë, që nga momenti i cili e bëri kërkesën, ftesën për tuan, u pengua 3 vjet. 13 muaj Hungaria pa asnjë lloj arsye, nuk jep asnjë lloj arsye pse nuk shkonte në parlament votimi për të. Pra, që në fillim pati një fragmentim të qasjes se të këtyre shteteve ndaj Rusisë. Ka një studim i cili tregon që sa më pak armiqësor për shtetet evropiane bëhet fjalë, sa më pak armiqësor të jetë një shtet evropian, aq më pak investime bën në mbrojtje. Kjo është shumë domethënëse. Që do thotë që armikun kryesor ata shikojnë Rusinë, por duke mbajtur mirë me Rusinë, e dinë që nesër nuk rrezikohen. E dinë dhe për këtë arsye nuk bëjnë shumë investime në mbrojtje. Dhe kjo ka qenë një nga kritikat të cilat selia kryesore e NATO bënte duke thënë që dëgjoni që vuri dhe dyshemen për 2% të GDP-s. Edhe njëherë Ukraina dje në fakt siç ka bërë vazhdimisht përmes ministrit të jashtëm Kuleba edhe në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s tha që na duan sistemet Patriot. Madje dy javë më parë tha, na sillni sa më shpejt ato drejt sistemesh
patriot. Jemi i vetmi vend në bota kuleba që mbrohemi nga sulmet me raketa balistike thuajse çdo ditë dhe na duan sa më parë. Tani është pamundësi perëndimi, janë vija të kuqe që ka përmendur Putini, që ju e përmendë pak më parë se kuleba shkoi më tekur tha, nëse Ukraina nuk e fiton luftën, raketat ruse do të bien mbi Europë, jo vetëm mbi Brukselin, por në çdo kryeqytet tjetër. Zoti Reka, nëse NATO do i jep fund luftës sot, duke i dërguar Ukrainës gjithçka për cilën ajo ka nevojë për t'i dhënë fund njëherë mirë, apo nuk është kaq e lehtë sa duket? Situata shumë komplekse se ç'duket. Duke filluar që nga via e frontit, i cila është 1300 kilometra e gjatë, e cila dallon, nuk është pra e një tërheqme, siç janë le të themi 200 kilometra, nuk janë 200 kilometra të tjerë. Tjetra, nisur edhe nga kompleksiteti i ushtrisë ukrainese, e cile tashmë, jo vetëm ushtria ukrainese, po shteti ukrainës, po mbahet me para ndim, të dhënë çdo muaj. Vetëm për aspektin civil, në Ukrainë shkojnë çdo muaj 5.5 miliard euro. Vetëm për aspektin civil, pra, po flasim për administratën shtetërore, pensionet, rrogat, bankat, gjithçka, çdo veprimtari shtetërore. Mund ta imagjinojmë se sa është shpenzimi ushtarak? Duhet të jetë shumë i madh. Ende nuk dihet saktë sa është, por shumë i madh. Raketa, sistemet Patriot kanë një veçanti, të cilat janë shumë të shtrenjta, por në, si pas mendimit tim, në territorin e Ukrainës do të ishin jo shumë efikase. Pse? Për dy aspekte. Aspekti parë është që sistemin Patriot Rusia e njeh shumë mirë, për shkak të konfrontimit saj në kufirin me Turqinë, dhe Rusia ka treguar që sa më shumë përballet, ekspozohet me sisteme perëndimore të mbrojtjes raketore, ata me njëherë marrin kundër masat dhe pothuajse kanë ulur në minimum efikasitetin e raketave që Ukraina ka tashmë, për shkak se ata e ndryshojnë dhe sistemin e tyre raketor, sulmues dhe mbrojtës. Në lidhje me sistemin Patriot, pra kemi që rusët e njohin shumë mirë sistemin Patriot, e para, e dyta, është shumë e shtrenjtë. Vetëm një bateri shkon rreth 1.1 miliard, pra kemi 1.1 miliard dollar, kemi 400 milion dollar kushton sistemi dhe 700 milion dollar kushton raketat, rreth 200 ca raketa. Kjo do t'i shtohi faturës, parë kjo. E dyta, e treta do thoja, është fakti që këto nuk janë shumë mobile, vendosen në një vend, dhe nuk lëvizin, mbrojnë një territor të caktuar. Dhe në moment, ne dim tashme që Ukraina është një nga vendet më survejume nga satelitet edhe nga dronët e rusët, dhe në momentin që Rusia arrin të identifikoj vendodhjen e tyre, si që parashikojnë dhe specialistët ushtarak të sistemeve të mbrojtës, thonë që është shumë e letë që ti që orientosh këtë lloj sistemesh, duke e kombinuar ato me dy sulme, me sulme balistike raketore dhe me dron. Të dyja këto, Rusia sot i ka. Qoftë me raketat Iskender, qoftë edhe me dronet të cilët i merë nga Irani. Ka dhe i diçka tjetër që e bën shumë të pa jo efikase, pra, këtë lloj mbrojtje, është dhe sasia, me të cilën sulmon Rusia. I kemi përmendur edhe tek armatimet, municionet. Sasia, çdo ditë që kalon, po ushtarakët dhe strategët po binden që sasia me të vërtet është shumë e rëndësishme. Madje kemi një deklaratë të presidentit Trump, kur ishte president atëre, i cili pas lajmit që Rusia kishte prodhuar një kokë nukleare e cila ishte e pavarur dhe mund të ndryshonte trajektore, Trump ju përgjigj, dakord, ti ke një bombë më të shpejt, më të mirë dhe më të pakapshëm, por ne kemi shumë bomba. Pra, në këtë moment, nga aspekti doktrinor, Trumpi, pavarësisht se ne kemi një profil, kemi kriju një profil tjetër, ishte shumë i sakt. Ti mund kesh një bombë, por ne kemi shumë bomba.
Jo, është mira, po kemi shumë. Mm-hmm. Dhe kjo njëjtë gjë po ndodhe edhe me Rusinë. Rusia po e përdor këtë avantazh. Për ta përfunduar, zoti Reka, me qënë se sot shënohet edhe 75 vjetori i krimit të Aleancës Atlantikut Veriut, e themeluar në 4 prill të 49-s në Washington, 12 shtete fillimisht themeluese, dhe qëllimi ishte të luftonte kundër kërcënimit sovjetik. Sot pas 75 vitesh, duket se kërcënimi mbetet po ai. Rusia. Është Rusia sfida më e madhe apo kërcënimi më i madh i NATO-s në 75 vite ekzistencë? Unë do thoja jo. Unë do thoja që mbetet Kina. Kina? Po, për shkak se. Pse nuk është Rusia. Aktualisht është Rusia, është edhe Rusia, por në përballje me Rusinë, shtetet e NATO-s kanë një lloj eksperiencë, kanë një lloj kodi. Të paktën kanë pasur një lloj kodi. Edhe në gjatë luftës së parë të ftohtë, për në shkak se tashmë ne mendojmë që jemi në luftën e dytë të ftohtë, ka pasur rregulla edhe në aspektin e spionazhit. Pra, në atë kohë nuk ndodhte pra që të rëmbehe një spion dhe të vrite, gjithmonë merre dhe kishte gjithmonë bisedime dhe kishte gjithmonë kontakte dhe kishte një kod, le të themi kod etike. Kur vinte momenti për të përballur me njëri tjetrin. Kjo tashmë natyrisht e ka ndryshuar, por unë mendoj që Rusia me këtë që bëri në Ukrainë ka ndihmuar më shumë NATO-n që të gjejë busullën e saj të orientimit se vetëm të kuptoj që pa qenë vetë e gatshme të përballet me sfidat e brendshme, nuk mund të dalë që të dalë dhe përballet me sfidat nga kërcënimet e jashtme. E kuptoj. Dakor, zoti Reka, faleminderit shumë për kohën. Besoj që kemi ndarë biseda në të shkuar, ndajmë përsëri biseda. Siguria është temë kryesore ditëve të fundit dhe në fakt vetëm për kuriozitet, me ministrat e jashtëm të 32 vendeve aleate të NATO-s që janë mbledhur sot, Suedia ka patur takimin e parë, pjesëmarrjen e parë, edhe pse në nivel ministri si antare me të drejta të plota, dhe për këtë sigurisht që është një moment gëzimive se reflektimi, dhe sot po ashtu në Bruxelles në këtë takim të parë është prezantuar edhe dokumenti i parë, i mbërritur nga Washingtoni në fakt, ka qenë dokumenti i parë i firmosjes së traktatit të NATO-s, një bashkëpunim fillimisht mes 12 vendeve antare, sot shtuar në 32.